Analisti Eduard Xhozef në Universitetin Xhons Hopkins thotë se një nga faktorët që kanë ndikuar në acarimin e situatës politike është fakti që Maqedonia nuk mori dot një ftesë për t'u anëtarësuar në NATO. Mosmarrëveshja me Greqinë për shkak të emrit, sipas analistit, është shumë e rrezikshme për të gjithë rajonin. Me zotin Xhozef bisedoi kolega Bardha Shpuze Azari. Zoti Xhozef, fushata zgjedhore në Maqedoni ka filluar plot incidente të dhunshme. Mes tyre ishte edhe tentativa për vrasjen e kryetarit të Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti. Si i shihni ju këto zhvillime para zgjedhjeve në Maqedoni? Bardha, mirë dita to all your viewers. In terms of the violence, për sa i përket dhunës, ne duhet të kemi të qartë diçka. Kjo është dhunë mes shqiptarëve. Po të ishte dhunë ndër etnike, atëherë do të ishte më serioze. Kjo nuk do të thotë se nuk është gjë e keqe dhe se nuk duhet marrë seriozisht. Por megjithatë, është shumë më pak serioze sa po të ishte dhunë mes maqedonësve dhe shqiptarëve. Ajo do të kishte karakter më të ndryshëm dhe do të ishte më destabilizuese. Dhuna që po ndodh sigurisht është problematike, por fatkesisht pasqyron realitetin e konkurrencës politike mes partive shqiptare në Maqedoni. Kjo nuk është diçka e re. Konkurenca ka qenë e dhunshme edhe në të kaluarën mes PDSH-s të zotit Taçi dhe BDI-s të zotit Ameti. Maqedonia nuk arriti të merrte ftesën nga NATO-ja në takimin e Bukureshtit. A mendoni se kjo ka pasur ndikim në situatën politike atje? Let's imagine that the invitation had been extended. Nëse Maqedonisë do të ishte ofruar ftesën në NATO ashtu siç e meritonte, rruga përpara do të kishte qenë më e qartë. Nuk ka dyshim që dështimi për marrjen e ftesës ka ndikuar në gjendjen politike. I gjithë vendi do ta kishte ditur se Maqedonia do të ishte në rrugën e saj drejt anëtarësimit në NATO. Tani gjithë orientimi strategjik i vendit, i cili është anëtarësimi në NATO dhe në Bashkimin Evropian, janë bënë në pikë pyetje për shkak të vetos greke, e cila bëhet pengesë për anëtarësimin si në NATO ashtu edhe në BE. Sa më tepër të ketë pasiguri për orientimin strategjik dhe destinacionin përfundimtar të vendit, aq më tepër pasiguri kanë në gjendje politike. About the country's ultimate strategic orientation, its ultimate destination. What do you believe? Çfarë ndikimi ka mosmarrveshja mes Maqedonisë dhe Greqisë për stabilitetin rajonal dhe për Kosovën? I consider the name dispute. Mendoj se mosmarrveshja për emrin është një nga më seriozët për rajonin. Ajo nuk është rëndësishme vetëm për Maqedoninë, por është rëndësishme edhe për Kosovën, për Bosnjën, për Malin e Zi, për Serbinë dhe për të gjithë rajonin. Sepse e gjithë strategjia perëndimore bazohet në idenë që këto vende të ecin përpara drejt anëtarësimit në BE dhe në NATO. Normalisht pengesa kryesore është aftësia e tyre për të përmbushur reformat. Por në këtë rast ne kemi një vend që i ka kryer reformat, është pranuar se i ka përmbushur ato e megjithatë është bllokuar. Fakti që ky vend është bllokuar lë të hapur edhe çështën e Kosovës, sepse fut pasigurinë tek shumë popull të rajonit për sa i përket gjendjes në Maqedoni. Kjo mban të hapur mundësinë për disa që të shfrytëzojnë alternativa të ndryshme nga marrëveshja e orit, e cila ka të bëjë me ndarjen e barabartë të pushtetit mes shqiptarëve dhe maqedonësve. Dhe kjo është shumë e keqe për Kosovën, sepse le të hapur mundësinë e ndarjes së saj dhe fut pasigurinë për sa i përket të statusit përfundimtar të kufive. Mendoj se një nga gjërat më pozitive në rajon ka qenë përgjegjësia e treguar nga qeveritë e Tiranës kundrejt Maqedonisë. Ata kanë treguar përgjegjësi dhe objektivitet, sidomos për sa u përket çështjes së sigurisë në Maqedoni. Pra Shqipëria ka qenë një faktor pozitiv që ka kontribuar në stabilitetin e Maqedonisë.